Ka Liçeik Muhamed dhe 4 persona të tjerë të akuzuar për organizimin e sulmeve të 11 shtatorit do të shfaqen në një gjykat ushtarake në gjirin e Guantanamos. Një përpjekje e mëhershme u pengua 3 vjet më parë kur presidenti Barack Obama u përpoq të mbyllte burgun e Guantanamos, që atëherë janë prezantuar rregulla të reja për gjyqjet në bazën e Shteteve të Bashkuara në Kubë, përfshirë një për ndalimin e provave të siguruara me anë të torturës. Gjithsesi avokatët mbrojtës deklarojnë se sistemit gjyqësor i mungon legjitimiteti për shkak të aksesit të kufizuar të klientët e tyre. Përpjekjet e presidentit Obama për të mbajtur gjyqin e Khalid Sheikh Mohammed në New York hasën në kundërshtimin politik dhe publik dhe për rjedhoi tani do të mbahet në Kubë, ashtu siç ishte parashikuar. Një numër i vogël i të afërmve të viktimave të sulmeve të 11 shtatorit kanë mbritur në kompleksin ushtarak për të ndjekur procesin. I vetë shpallur si truri i sulmeve ndaj kullave binjake në New York, Sheikh Mohammed dhe 4 të tjerë pritet të gjykohen së bashku.